e konsideruar si një nga stilistet më të mira shqiptare. Drenusha Xhara është ndërruar prej vitesh në emrin më të suksesshëm të modës dhe së bukurës. Gjithë një lajm është bërë puna e saj. Nga personazhet e njohur që i kanë besuar ditët më të rëndësishme të tyre, si Afrona Dika, Dafina Zeqiri, Leonora Jakupi, Adrola Dushi e shumë të tjerë, e derit e krijimet për tapetin e kuq. Por këtë herë, surpriza ishte brenda saj. Pak javë më parë, Drenusha zbuloi se është në pritje të ëmbël. E kaq mjaftoi që fotoja me barkun e rrumbullakosur të bëhej lajmi i ditës. Përmes një feste me kolegët e punës, u zbulua se stilistja do të bëhet shumë shpejt nën e një vajze. E ndërsa kanë qenë të pakta fotot apo deklaratat rreth jetës personale. Sot, Drenusha për herë të parë është gati të rrëfej emocionet e ëmbla të këtyre javëve. Shkojmë në Kosovë, tek Drenusha. Hello. Të përshëndes. Sa bukur po dukeni të dyja. Oh, faleminderit shumë. Drenush, lan gjatë gjithë kohës për krijimet e tua, e lakuar emri nga stilistet më të mira, po ja që kësaj here në fakt ishte po krijes jotja, po pjesë e jetës personale, ajo për cilën nuk e folur asnjëherë. Mundohem që jetën personale me majtë ma privat, për arsye, për shumë arsye tjera, kështu që çka bëj punë, është çdo gjë publike, mirë po sa e përket jetës personale, mundona çdo gjë me majtë private. E me gjitha të ja që ishte një fest mes kolegësh, ku të regoj edhe gjinia. Shoqet e ngushta, ma kanë bërë befasi në ambient punës, edhe unë, në fakt isha më shumë e përgatitur që kisha djalë, edhe mandi kur i pash petalet në gjyrë roze, mundeni me pa edhe vetë emocionin. Po më thuaj... I papërshkrueshëm. I papërshkrueshëm, po pse ishe përgatitur për djalë, apo dëshira jote ka qenë me pas një djalë? Ndoshta që s'kom pas vëlla, edhe jam rrit me djem, kom pas më shumë shokë se shoqe, edhe ndoshta ashtu instiktivisht kom thonë kam djallë, po këne kisha shumë dëshirën edhe vajzë me pas, po tash nuk kam, s'ka aty me zgjedhë, qka do që ka qenë e mirë se ardhën, mirë po fillimisht kur edhe momentit e balone, unë tash vesh të avërtëtoj që 100% e kam djallë, edhe një qundë vogël, po madi kër e pash që vajzë, nuk e di, u gëzova dhe ma shumë. Sa e lumtur do jetë ajo me një mama, me këtë zanat, nuk di këtë o kesh filluar që ta një pesë nga kërë. Ndoshta pri fëmiris i bohet kjo profesion, nuk i hen në qef. Ndoshta e shes stresin që përjetoj angazhimet e ti për ta që i kam, rreth punës që e bëjnë, ndoshta dhe nuk i pëlqen, për çka do që të vendos, unë do ta përkroj. Me gjitha të se shkuam pak largë, shkuam drejt e qëfar do zjedha ajo, e qëfar do bëhet ajo, a kam filluar përgatitjet nga ana jote, dhe më thënë për emrin a keni menduar? Po, kam mendu. Edhe para se me mbetë shtatë zonë, gjithmonë edhe shoqeve ju kom japë këtë propozim, pëse si javë e emrin Zoe? Ato ju se do të ketë komplikime, mundet me thirë Zoe, zonjë, në Kosovë themi Zoe më shumë se sa zonjë, edhe tash është vajza ime edhe doja lojë emrin Zoe. Zoe. Që do të thëtë jetë. Do të tjetë shumë i bukur, mua më pëlqen edhe emër i veçantë, a ishë më tepër që në mundjen tënde, do më dhënë, ti dëshiruar dhe i minut fundit djallë, po emërin për vajzë dhe pas ke pas me ndu, edhe e ke sugjeru të shoqet. Vajzat jenë matë mira. Ndërko, po mundesh të merë... Edhe ti sa e mirë. Si, më falë? Edhe ti sa e mirë. Faleminderit, faleminderit.
Drenush, ndërko, ke filluar të tërhiqesh pak nga puna, apo angazhimet të gjithë personajet, VIP, miqë të tutë në fakt të bëjnë më tepër presion? Duan ato? Jo, as pak, për kundra zi jam përkushtume, më duket se sa që këmë qenë do njëherë. Po më duket që çdo ditë po më ikë, edhe duna me qenë sa ma prezente në punë, po fatmirësisht nuk kom pas mundime, edhe e kom pas letë, kështu që çdo gjë edhe letë po shkanë, si puna, po ashtu edhe... Edhe shtatzania. Letë po me nepse, me gjërat të veçanta që të hanë, cilat janë? Patatinat. Bo. E di që nuk jenë shëndachme, mirë po... Me kilogramët... Me gjithë një arsye. Me kilogramët, keshë më duke do të kemi punën. E di. Në fillim ka qenë kjo dëshirë, po tash jo. Tash e kom vetëm një herë një javë. Ja lejon vetës, ja lejon vetës, një herë një javë. Po, me qëralës vetëm, po. Ala me të qërasje paske zjedhur. Merë. Dhe e kërkon goca, tolerohen të gjitha. Nga shoqet e tua, cilat janë ato që kanë filluar të të bëjnë ndonjë dhurat, apo ndonjë surpriz, po mendojnë për vajzën që tani? Koma një dhurat, po mirë, po ju kom thonë të lutëm jo njëherë, apo në më dhonë, edhe e shohë dhe që kom nevoj, nuk keni nevoj me shpenzu diçka që ka, asë nuk kom hinë në punë, me ku ju të regaj. A, vasha, vasha. Shoqeve të ngushta. E qartë. Tani, në disa pyetje të shpejta për ty, që duam të kuptojmë ne, personazhi VIP që ka më shumë naze për veshjet, si pas teje, është? Që kam punu me to? Pa tjetër që ke punuar, që e një. Këdo veqoje? Që ka, që qëtë më shumë probleme? Po, në këtë aspekt. Po s'kom hasë, shëqër. Jo, s'kom hasë. Po që të takthen provën disa herë, po edhe në qiktu, po si kur ta ngushtojmë dhe pak te... A jo, nuk e konsideroj problemun ato, është normale. është, fatmirësisht nuk kom pas as njëherë kësi problemi. Në fillim të karierës kom pas me tunën, Po, ndështë adhone që kom qenë në fillim karierës, pak kom pas frikë, po edhe ajo njëtë në kohë i ka pas projektet e veta me kohë të limituar, edhe ndështë a ka qenë mësim për mu. Koha rekord që të është dashur për të kryuar një veshje, cila është? 10 orë. 10 orë? Edhe jo një fustan i letë, edhe ka qenë për një artiste ndërkombëtare, e kom dërgu fustanin i kara fiks, që njëm befasu për atë kohë të shkurt, mirë po, që është realizu dhe i kara fiks, mirë po për arsye personale, caja nuk ka shku në Grammy. Me qëfar nuk bëndot as njëherë kompromis kur duhet të stilosh një veshje? Unë mundohem me gjithë kompromis me, jemi tu fol me klienta apo me celebrities? Me këtë duash ti, do më dhe në punën të ndë, do më dhe në tim qëfar nuk pranon do të të thonë apo të të sugjerojnë? Kopjat. Kopja, pra që do të vinë me këtë modelin e dua këtë ma bështë kështu. Jo, është mirë për shambu për një klient të cilin nuk e një më intereson të adi njëherë qëfar shie ka, që mundet me ma të regun dhe një fotografi, që unë mande me di që ka me i propozu, mirë po i urej kopjat, i urej njëtën ko ma fyën inteligencën një të në kohë edhe
punën mjeshtrin që e bëj bashkë me ekipën time. Me lyp diçka, diçka një punë të një kolegu, ndoshta që e kemi edhe, është i Kosovës, mund është me shku të aj, apo se ajo, se nuk ne dizajnerat e respektojmë punën një një tjetërit, dizajnerat kosovar. Nuk është asgjë dokumentume apo e shkruar, mirë po vetëm e kemi një farë respekti rreth një një tjetërit, që se cili e ka punën e ti dhe klientelën e ti, dhe nuk, nuk kemi hasë në njëherë në me kopju punën e një tjetërit. Ky cilësimi dizajnerët kosovar, mos ishte pak një kritik për pjesën nga Shqipëria? Jo, jo, as pak, po ne jemi këtu me një rrugë të gjithë, është rruga e dizajnerëve. Po, e kam parasysh, po nga që e cilësove kosovare dhe thash, mos ishte si ndonjë kritik për pjesën këtej. Jo, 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 na e kemi stilin më ndryshe, ndërsa ju e keni më minimal. Ja, një përcaktim që nuk e kisha vënëre. Këtë është më minimalist. Po. E di edhe prej klientelës që kam. Veshja më e shtrenjtë që ke krijuar, Drenush, cila është? Ka qenë një fustan nusërie i shoqës time, moderatorës së sportit, Genta Canës. Kemi patur në studio, po, Gentën. Po, nuk kisha pas qef edhe me japë çmime, veç ka qenë... Këtë ma dojtë që se unë çmimi doja të merja vesh. Po nuk moj më i zamën, nuk moj, se është diçka enorm. Te e kuptoj tani. Se ka qenë shumë punë madhe, e lodhshme, edhe gjitha ka qenë e punuar në dorë. E qartë, që të kuptojmë vetëm diçka, me 3 apo me 4 shifra është çmimi? Po më the me 3, e morën vesh. Okej, me 3. Po. Personi që i kërkon mendim sa herë që je në dilemë, se e kuptoj që, dhe më thonë, shumë mund të vinë të të kërkojnë... Me 4, se u... E pra, me 4 shifra. Me 4, më falë. Personi që i kërkon mendim, po pyesja sa herë që je në dilemë, se është e kuptueshme që të gjithë mund të të shkruajnë, të të pyesin, të të marrin mendim, ty, po ti vetë, kur ke nevoj për mendim, kë pyet? Me familje, kryesisht, me motrat, edhe me nana. A, vërtet, të vlenë... Për qa do qoftë. E merë parasysh mendimin? Për qfa doj vendimin jetë, qoftë edhe për jetë personale, apo edhe pse unë jam ajo e fundit që vendosi, po e vlerësoj mendimin e nanës edhe motrave. Edhe në që se do bëj fjalë për veshje, për shonë që i kërkon një mendim? Po, se e di që janë sinqerta. Vërtet. Do me thonë, nuk jenë në këtë përplasjen e brezave që të thush që smer vesh tia, apo këshu braja pranon? Jo, jo, për kundra zinanën e kom shumë moderne. Duhet kuptojmë që edhe talenti, po themi, mund këtë rjedhur prej saj? Po. Ajo kur ka qenë moshë të re, dëshire ka pas me studiu fashion design, mirë po përshkak mundësive që ka pas shkollë të fakultet të dizajnit të modës vetëm në Sloveni, dhe nuk ka pas mundësi prej Kosovës me, po flasim vitet e 60-a, 70-a. Ha, që? Mamin ka vesh të. Tu sa vjetë që të kjo fotografi? 5 vjetë. Një fustani bardë, këshu si me tantel, duket me këto? Mami ma ka qep, po. Mami ma ka qep. Mos më thuaj që edhe e ruan këto fustan e ke kujtim? Jo, gjatë luftës shumë gjëran më kanë humbur, që kanë pas kujtimet mira. Ndërkoj që shumë emrat stilistëve shqiptar i digjojmë gjithnjë e më tepër që poveshin personazhe VIP ama të skenës ndërkombëtare, ti cilin do kishtë ti gjithashtu i ke patur këto realizime, por ke ndonjë që e ke për zemër që do doje ta vishje? Uf,
Për zamër kom shumë. Më thuaj po... cila mund të jetë më e realizueshmja dhe cila mbetet një ëndër që po të realizua pastaj do jetë arritja jote më e madhe. Realizueshme mundet me qenë se cila vetëm duhet me ra në kontakt me stilistin e këngëtarës apo artistës. Stilistja i kryen këto punë, stilistja i gjen dizajnerët, i gjen veshjet, dhe ka raste që edhe unë kam dërgu disa veshjet për shumë aktor dhe këngëtare, por ndoshta edhe nuk shumicën e rasteve kanë tirë për një kohë shumë të shkurt, se ata as nuk pysin nga jene, vetëm na pëlqejnë këto veshje, a mund është për Lady Gaga-n, a mund është për Katy Perry-n, a mund është për ta, edhe ta shti po, i mrin krejt, i pytë për masat, i apin masat shkurt, edhe ti tash masat e Evropës me të Amerikës dalojnë shumë. Edhe mundohësh, edhe timeline-i koha është ti për e shkurt. Plus me dërgu me post, edhe koha është të vlefshme, tash kish raste kur nuk arrinte me kohë. Edhe shkonte i gjithë puna... Dëmë. Por nuk do me thonë, nuk do me thonë se tjetën ku është që mban kontakt me stilistët edhe mandi ata të shkruajnë për çdo event. Po fatë këtë sirë si vjetë nuk kemi pas kur çfarë eventi për shkak të Covidit. Edhe jam në kontakt me disa stilistë, ta shohim çka po bëhet në të ardhmen. Mirë, po më thuaj, do më dhënë personajji që do doje. Që mund të duket më e vështira, po që do e doje. Rihanna. Rihanna. Qëfar veçan ti e ka dhe pëse do doje që ta vishte ajo? Një fustan të ndin? Nuk e di, më pëlqen karakteri saj. Êshtë... Mundet me pas dukje shumë femnore, edhe mundet me udok, kështu me pas veshje me swag, edhe me veshje të mashkujve dhe me udok prap bukur. Nuk e di pse mendoj, po që duke pasur për parasysh disa fotografi të tuat, se që mund tjetë edhe një loj për një gjashmërie mes të eje dhe saj? Qa, falimin deret. Drenush, të uroj... Shfar komplimente. Të uroj, ja, është një fotografie jo t'ja barë dhe zi që, vërtet, të nuk e thash për komplimente, se ti, moj, ti e më e mirë sa jo njerë, është ajo që të njëmë të? Është me e bugët se une. Uroj që të eci të gjitha gjërat sa më mbarë dhe sa më letë. Faleminderit të dashur, faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju të dyjave që ishit sot në ftesë në pesë me të gjithë ne. Edhe ty që në ndoqën. Nga e hëna në të premte ka një ftesë në orën pesë.